Curto, eu instalei o Visual Studio, que é esta start page para fazer aquela história que há. Tash do të flas pak për mënyrën se si organizon kodin dhe resurse tjera Visual Studio. Pra Visual Studio i organizon të gjithë fajlat, referencat, mandej lidhjet me shënime apo data connections dhe të gjitha elementet tjera në këtë hierarki. Së pari është solucioni apo zgjidhja. Unë do të qeli një projekt për me demonstru. Pra është solucioni apo zgjidhja. Brenda solucionit janë projektet. Këtë rast kjo solucion e ka vetëm një projekt, por mund t'i ketë disa projekte. Për shembull, një zgjidhje e kontabilitetit apo një solucion i kontabilitetit mundet me pas një projekt për librin kryesor, një projekt për hyrjet edhe një projekt për daljet. Projekti apo project është një grupi elementeve specifike, si që janë fajlat e kodit burimor, ikonat, imazhe, skripta, lidhje me bazat shënimeve e tjerë që shërbejnë për qëllimin që e ka projekti. Zakonisht një projekt i ka disa fajla të kodit burimor të cilët kompajlohen bashkë. Për shumicën e fillestare dhe për aplikacionet vogla mjafton me pas një solucion, pra një zgjidhje dhe një projekt. Në këtë mënyrë do të vazhdojmë edhe ne.